أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur, nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, Allahun e Madhërisëm e falënderojmë për të gjitha dhuntit dhe begatit që madhëria e Tij vazhdimisht me të na gëzon dhe na begaton. Allahun e Madhërisëm e falënderojmë ashtu siç meriton madhëria e Tij të falëndrohet. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyjni që meriton adhurim veç Allahut Dhul Xhelal, i cili është një pa rival dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu i Madhërisëm e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij, përfshi edhe ne deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, vazhdojmë me rrëfimet kuranore, duke folur për pejgambert e Allahut Dhul Xhelal, të cilët i ka përmend Allahu i Madhërisëm në Kur'anin fisnik, dhe ka përmend momente interesante dhe të rëndësishme të ballafaqimit të tyre me popujt e vet. Deri në mësimin e kaluar i elaboruam, i zbërthyem ajetet kuranore në surat e ndryshme në të cilat flitej për Salihun alayhis salam dhe ballafaqimin e tij me popullin e vet. Dhe ato mësime neve na kanë marrë kohë, por na jemi të kënaqur sepse realisht kemi kalu aq mësime me ajetet kuranore. Me një anë, dhe ato na sjellin neve bekime në jetën tonë. Dhe e dyta, kemi zbërthy dhe elaboru mënyrën se si pejgambert e Allahut përgjithësi dhe Salihun veçanti alayhi salatu wassalam është ballafaquar me popullin e tij. Dhe jemi mundu që nga këto ajete kuranore të nxjerrim mësime dhe porosi të përshtatshme dhe të dobishme edhe për kohën tonë. Që sot vazhdojmë me pjesën tjetër historike, normalisht e nxjerrur për ajeteve kuranore dhe haditheve të vërteta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por me renditje kronologjike historike që e plotësojmë me to pasqyrën për këtë pejgamber dhe për këtë popull. Për ajeteve kuranore unë nënkuptu se populli Thamud historikisht, kronologjikisht vinte pas popullit Ad. Nëse në popullin Ad kishte dërguar Allahu Dhul Xhelal pejgamber Hudin alayhis salam, në popullin Thamud e kishte dërguar Allahu Dhul Xhelal Salihun alayhis salam. Dhe sikur se Salihu, nëse i kujtohet edhe Hudi në ato peripeci që kishte me popullin e vet, përfundimi çka ishte? Shkatrimi i popullit jo besimtar, idhujtar, dhe shpëtimi i Hudit alayhis salam me pjesën besimtare që e ndjeqnin atë. Kjo ka ndodhur me Hudin alayhis salam dhe popullin e tij, e kemi pa nga ajetet kuranore dhe do e shohim edhe një herë në fund, do ndodh edhe me Salihun alayhis salam dhe popullin e tij. Mirë, parashohet pyetja, ky përfundim i këtill është i kufizuar në aspektin kohor dhe hapësinor, domethënë ka ndodhur vetëm atëherë, edhe vetëm në ato vende, edhe vetëm ata popull, apo është ligji i Allahut i cili vepron deri në fundit të kiametit? A është e veçantë për atë kohë atë popull atë vend, apo është e përgjithshme? Është e përgjithshme. Ligj për ligjeve të Zotit, që pejgambert e Allahut dhe besimtarët i thartë e tyre shpëtojnë dhe triumfojnë.
dhe se idhujtarët, agresorët, zullumqarët, kriminalet, sado që të kenë pushtet, sado që të kenë fuqi, sado që janë në numër, ata përsëri fundin e kanë mposhtje, e kanë shkatrim, e kanë humbje. Është shumë më rëndësishme me kuptu këtë rregull, edhe pastaj ma let edhe ma rahat mu ballavaçu me vështirësitë me të cilat ballavaçohet ummeti islam sot. Andaj Hudi alayhis salam me besimtarë që ishin me të jetojnë një kohë të caktuar, sa ka jetu nuk e di. Allahu dhu xhelal Kur'an se ka përmend. As pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka përmend. Pse? Nuk është më rëndësi. Nuk është më rëndësi sa kohë ka jetu pas Hudi alayhis salam me popullin besimtar. Nuk është më rëndësi ku ka jetu pastaj Hudi alayhis salam me besimtarët. Nuk është më rëndësi e as ku ka vdek Hudi alayhis salam mas një jete do të triumfuese me besim dhe me islam. Pse? O vllazni, se islami, si fe, Kur'ani dhe sunneti, nuk merret me objekte. Janë disa objekte që kanë shenjtëri, po ato janë minimale. Për shembull, Qabi është vend i shenjtë, Medina xhamia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, haremi është vend i shenjtë. Mesxhil Aqsaja në Quds e Sherif është vend i shenjtë, ama jashtë asaj s'ka. As njerëz të shenjtë, as vende të shenjta. Pse se Islami është fe e veprimit, është fe e lëvizjes. Andaj këtu edhe del shesh dallimi mes dy koncepteve. Koncepti i cili Islamin e shesin një lëvizje reformatore, përmirësuese e individit, familjes dhe shoqërisë ku jeton, dhe një koncepti që Islamin e shëndron në disa rituale ku një pjesë janë origjinale e një pjesë janë të sajuara, të fabrikuara, dhe me aq mjaftojnë me kon musliman. Për shembull, tani ka njerëz që pse përpara se tash edhe ky adet ka pse bëshin petlla për natat mëdha e zishin vetëm që janë fetar. Ose bëshin hallë për natë madhe edhe e zishin vetëm që janë fetar. Normalisht niyeti ty ka një mirë. Qëllimi i tyre ka një mirë, po nuk mundesh me qenë ti fetari i devotshëm edhe i mirë me një petëll dhe me një havull që von. Pse se atë ditë sabah është dash me fal sabahin, është dash me fal drekën, është dash me fal liçenin, akshamin, yasin, këto të bëjnë besimtar devotshëm. Jo mbrëmjen në aksham ti që e bën një petëll apo një hall, pse është ditë e madhe se natë e madhe, me të bëhesh besimtar i devotshëm. Andaj kishim ne se na i përmendim këta si manifestimet konceptit. Këto janë manifestimet konceptit, po pra shak edhe problemi është kur debatohen këto tema, edhe ka keq kuptime. E normalisht ata që tentojnë mi keq përdor këto momente për me kriju sajesa, shpikje, bidate, dhe me to me kontrollu dhe më thonë zhvillimin e jetës fetare të një pjesë e njerëzve, i lidhin gjërat pas të ndryshme. Ne themi ore besimtar. Me dash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është adhurim. Bile dashnia ndaj tij me konë aq e madhe sa që njeriu me dash atë sallallahu alaihi wasallam më shumë se vetvete. Bile dashnia e tij ndaj tij me konë e madhe sa që njeriu me konë i gatshëm me fluë dhe vetëm për me mbrojtë atë sallallahu alaihi wasallam. Nuk është vetëm llav goje me një petëll dhe me një hall se ne dëshmon dashnin për të. Se duhet pak më shumë. Mirë, po është puna e konceptit. A është Islami koncept i ndryshimit bot kuptimeve, i ndryshimit mënyrës jetesës, i projekteve të jetës tonë, i prioriteteve në jetën tonë, i objektiveve në jetën tonë? Apo thjesht është pjesë rituale, falesh në xhami, shkon si musliman, jashtë xhamisë jeton si jo musliman. Në Qabe jeton si musliman, jashtë Qabes e kthen si xahil. Në Ramazan jeton si musliman, jashtë Ramazanit e kthen si xahil. Kur je me musliman, mundohesh me kon më i kujdesshëm edhe çka flet, edhe çka thuaj, edhe çka mendon. Kur dash me muslimanëve shkon me të tjerë, bëhesh si ata. No, është koncept jo i saktë.
Nuk mundesh me qenë musliman natën e madhe që ti e feston, edhe 200-300 natë tjera ti me vazhdu si dush, ti hiç as nuk falesh, as nuk lexon Kur'an, as nuk bën ibadet, ama thuan elhamdulillah musliman jam se filan natë madhe kanë festu, kanë bo hallva, kanë bo petlla. Janë qasje ndryshme. Andaj, nga kjo që thamë nëse Hudi a.s. sa ka jetu nuk dihet, ku ka jetu nuk dihet, ku ka vdek nuk dihet, ku e ka vërë nuk dihet. Kurani s'është marrë me këto, se nuk është libër historie. Flet për histori, mirë po flet për tema që na kemi nevoj, në përmes tyre na me e mbush mendjen tonë me koncepte, me informata, me dituri, me regula, me definicione, të cilat në ndihmojnë neve sot me i pa fenomene që ndodhin në mënyrë të saktë. Edhe me ditë mu pozicionu gjatë fenomeneve. Se ajo që në ndodh neve sot, i pas ka ndodh edhe Nuhit alayhi salatu wassalam, edhe Hudit alayhi salatu wassalam, edhe Salihut alayhi salatu wassalam, dhe pejgamberët tjerë që të shohin pastaj në vijë. Edhe andaj tu lexuan në biografinë e tyre i na mësu se kur të kemi fenomene të tilla, do thotë kundërshtari, idhujtari, jo besimtari, ateisti, islamofobi, armiku i fesë, ai nuk ka me pranu për te e kur një send, ka me u mundu me bleko, ka me u mundu e me të anashkalu, me të ka përci let e malet, ama në fond, ballafaqimi është i domosdoshëm. Edhe në ballafaqim, fiton besimtari dhe i thari pejgamberëve nëse janë të bindun në besimin e tyre dhe japin maksimumin e sakrificës për triumfin e besimit të tij. Për ndryshe, normalisht nuk ka as për te fitore, sakrifikon, shkatërohet, vritet, mbytet, bie dëshmor, ama nuk fiton në dunjë. Se për me fiton në dunjë, nuk mjafton vetëm besimi, as vetëm identifikimi, e as vetëm rreshtimi. Për triumf në dunjë lipet edhe organizimi, lipet edhe sakrifica, lipet edhe kontributi. E umeti islam sot nuk ka mundësi me pas fitore dhe triumf, për shkak se i ka të përzime hemen se gjitha këto nivele. Edhe identifikimin e ka të përzim, edhe rreshtimin e ka të përzim, edhe organizimin e ka problematik, edhe sakrificin e ka problematik, edhe për këto arsye 2 miliardë e 200 miliardë muslimanë sot që e ka bota, nuk janë forcë reale për t'i bë ballë, domethënë admiqve të islamit, edhe për t'i dhënë Allahu pastaj fitore atyre. Andaj besoj që e keni qartë këtë pjesën e konceptet që është shumë më rëndësishme me kuptu, do të sepse ka njerë ku flasim na kjo është bidat, edhe tjerët domthon i hudhen temës mes atyre që e përkrajnë dhe atyre që e kundërshtojnë si momentum, si fenomen, si rast. A qëllimi është koncepti më i gjon, nuk ka lidhje veç ky rast. Se me ko një rast e dy ndoshta edhe anashkalon, ignoron, ama jo, problemi është te koncepti. A do kemi konceptin e qasjes së islamit si fe e veprimit, e aktivitetit, e lëvizjes, apo do e marrim islamin si, do thot, fe e ritualeve të caktume, fotografive të caktume, momentumeve të caktume në jetë, edhe me aq do mjaftohemi edhe këtu, do thot, del shesh dallimi shumë i madh mes dy koncepteve dhe dami që i bëhet islamit si fe nga këta njerëz që mendojnë se mjafton me 2-3 herë ditë gjatë vitit me identifiku si muslimanë të tjerë me kalu si don ti. Andaj argumentet fetare janë kundërta me këtë, e para se Islami është fe e përsosur, përdesë është e përsosur nuk ka hapësirë për shtesë, e dyta se Islami kërkon për neve hyrje totale në të, jo pjesërishme, e treta është Islami si ngjyrë, duhet më ngjyros na, e kur ngjyrosesh duhet më ngjyros të gjitha pjesët e trupit tonë me ngjyrën e Islamit, përndryshe nuk vlen ajo ngjyrosje. Edhe për këtë arsye këtë në ajeti kuranore. Për këtë arsye do thotë kërkohet për neve me qenë musliman të plot dhe musliman që bile hoxhallarët kanë thonë edhe një argument shumë interesant, pse fillimi i numërimit kalendarit islamik ka filluar me hijretin e s'ka filluar me ditën e shpalljes. Domthonë, para mendoni 13 vjet shpalljes në Mekë nuk janë pjesë e kalendarit islamik. Që
ka fillu me hijretin. E ka thonë Shaim Shënbukur ulemat ka thonë se Islami nuk është fe e cila nalet me data historike, po matet me fillimin e ndryshimit të gjendjes së umetit islam. Andë deri para hijretit 13 e Mekës nuk ishte fillim ndryshimit për botën. Muslimanët kishin problemet individuale. Kush e pranoi që Islamin kishte problemin e mbijetesës si njeri, si musliman, si besimtar, se presioni ishte i madh, domthonë secili njeri mundoi të shpëtojë vetveten. Ama kur u bë hijreti dhe kalu musliman në Medinë, veç filloi Islami me u zgjeru. Edhe nga faza e mbrojtjes vetvetes kalon musliman në fazën e mbrojtjes së komunitetit. Edhe normalisht kur u bën si komunitet në Medinë, ata e filluan edhe për hapjen e davetit, edhe në fisë të tjera, dhe normalisht filluan edhe përplasjet mes mushrikëve dhe muslimanëve në Medinë edhe në vende tjera, po normalisht fitore e muslimanëve dhe gatishmëria për rezistencë e muslimanëve e bën që muslimanët vazhdojnë me thirrjen e tyre dhe xhirimin e tyre derisa do të erdhë edhe çlirimi i Mekës në vitin e 8 apo 9 hijretit. Normalisht shihni tani, vdiq Hudi alayhis salam, vdiqën besimtarët. Edhe kjo është një moment shumë i rëndësishëm për të marrë mësim. Shejtani i mallkuar, Allahu na ruaj prej sherrit dhe kurtheve të tij, nuk nalet në luftën e tij kundër njeriut. Andaj na në prizmën e kësaj i themi vëllazni, ruajini dinin, ruajini imanin, ruajini dituritë fetare. Se sot i din nesër i haron. Nuk duhet as kush për neve, as unë si hoq, as të si gjemat, më mbështet në faktin se unë jam gjemat i vjetër. Kula kum nisë une. Puna e fes është sikur se puna e bimëve, luleve që kemi në për shtëpia. Nëse nuk e ruan bimën, nëse nuk u it me kohë dhe nuk e lën ka dielli, për një kohë shumë shkurt thahet lulja. Jo këtë kush ka lulet e shtëpia e din këtë punë se zakonisht ne e bëjmë këtë punë gratë, ama gjithë na e dim se nëse nuk jeni gati luleve, për pak kohë, për shpejt kohë thahen ato. Ashtu edhe dini jo, imani jo. Duhet vazhdimisht me net gati, me ujit, me pas ka dielli, me plotsu kushtet, se shumë shpejt ndodh thahet. Andaj askush s'ka drejt me thonë valla unë e kam nis moti edhe ato që i kom mësu, ato që i di, mjaftojnë. Jo, sepse ti je njeri harrestar. Edhe shumë mesele që i ke mësu para 20-30 vjetëve i ke haru. Edhe shumë mesele që si ki zbatu i ke haru. Para 2-3 vjetëve më thirë një vëlla besimtare, jeton në gurbet, kishte shku në umre, një mesele të umres, ihramit. Megjithëse ai është hoxh, domethënë nuk është hoxh, është xhamati, po është i lexueshëm, është ndavezgjina në vendin e vet atje. E pyet për një mesele lidhje me ihramin. Që më kishte pas një debat me xhamatin tjetër, ku ky e kishte keq kuptuar meselen. Pse se umre dhe haç nuk shkon për vjet? Shkon 2-3 vjet, 5 vjet, dikush 10 vjet, dikush 20 vjet një herë shkon. Haron meselet. Andaj rigati me zgjisit elmit, dersit, mos e lëm mazdore, mos lejo me të angazhu dunjoja, punët e dunjos, qefet, shëtitjet, e me të largu prej me gjisëve të ilmit. E para dhe e dyta, gjithë na, gjdo ditë sulmohemi prej shejtanit dhe kurtheve tije, gjdo ditë e na gjunë rjetin e vetë me na kapë. Edhe kap, dika në kap me një gjuna, dika në kap me gjuna tjetër, dika me gjuna tjetër, gjuna ka së të dush. Edhe dopsohet imani. Kemi nevoj na me ushqy imanin ton, me ripërthri atë dhe me forcu atë. Për këtë shkak, kjo është për ne. E dyta e treta, është që na duhet me u kujdes edhe për imanin e fëmijëve ton. Se tash çka po ndodh? Hudi alayhis salam vdiq, besimtarët vdiqën, e tash thot Hudi alayhis salam, o Zot, unë e lajta borxhin tem, sa ka gjallë, luftova kundër idhujtarisë, ata nuk u nalën kundërshtimin dhe armiqsinë e tyre ndaj neve, na ndihmove ti, i shkatrova ata, shpëtum na, dhe mas i shpëtum unë e vazhdova me punën time, me popullin tem besimtar. Unë e vdiqa, mas vdekjes time, unë s'muj me garantu për popullin tem. Vdiqën edhe i thartë, besimtarët e tij, bashkë luftarët e tij, elita,
Ehli Bedri i ti, edhe ata që ishin të parë të udhëzuar të vjetër, vdiqën edhe ata. Erdhën breza të ri, shejtani snalet, punon. Edhe çka ndodhi, ata nuk vazhduan më rrugën e baballarëve të tauhidit. Pse se u dobësu dituria, se s'ka pejgamber. Pejgamberi është ai që e sjell diturinë e Zotit në tokë. Andaj them edhe na juve vllazni, ruajini derisa që janë shkup, elhamdulillah, Allah i ka beku shkupin me shumë derse. Kjo është bekimeve të Zotit. Ruajini këto të mira Zotit duke i përcjell këto derse. Pse se ndryshojnë situatët dhe rrethonat. Allahu e din. Mas mirëti. Nëse na nuk i respektojmë, nëse na nuk i nderojmë tinal Allahu xhelal. Ja vdesin hoxhallart, ja priqen hoxhallart, ja shkojnë gurbet hoxhallart, ja burgosen hoxhallart, ja ndodh diçka me hoxhallart. Ja xhamia të vëmshelin muslimanëve. Edhe s'ka më derse. Shifni vllazni, me automatizëm, momenti që nalen derset, këtë na dobësohemi. Këtë. Se na po e shohim vetë, momenti që na i nalim derset, na i nalim, nuk shkojmë derse, po na dobësohet imani. Edhe po e nipi vllazimi, po them, vllazni valla e vërtet. Ato ditë që na fillojmë u nal më shumë derse mos më shkojnë, 1 muj, 2 muj, 3 muj, veç e shef bandash imani. Nëse e ruan tempon edhe i ri gati, atëherë gjithsesi suksesin e sheftin veten tonë. Edhe erdhë tash brezi i ri, nipa e stërnipa, gjeme nipa e stërnipa, ata u dobësu, do thot, sasia e diturisë, fillun sajesat më ushtu, njerëzit secili me mendjen e vet, pse ta bëj kështu, po ka mundësi edhe kështu. Njerëzit mendojnë se janë të mendshëm shumë edhe mund me dhon propozime, amandamente dhe lidhen me fen. Nuk e kanë kuptuar një pjesë e madhe e njerëzve që thënë vetes besimtar se feja islami konkretisht është dorëzim, është nënshtrim. Të ne kur e përkthejmë fjalën islam thënë paqë. Paqja është rezultat. Islami të bën paqësor. Ama para kësaj është dorëzim, është nënshtrim. Ti duhesh me dorëzu Rabbul Aleminit. Duhesh me dorëzu Kur'anit dhe Sunetit. Duhesh me nënshtru argumentet fetar. Kjo është feja, kjo është Islami. Është islam, dorëzim, nënshtrim. Jo, domethënë ti me fol për fen ose me bo veprime në fe sipas mendjes tënde. E kjo është njëra prej mënyrave që dëmtohet feja. Edhe pra themi na bidat është një keq se edhe këta bit e popullit Hudit a.s. që ishin besimtar, këta i lejun vetvetes me bidate, me shpikse në treja, derisa ja çelën derën nëpërmes bidateve me hyj përsëri tek ata shirku. Me u kthi shirku. Edhe kështu është kthy çdo brez, në këtë formë është kthy shirku, edhe njerëzit e kanë lënë besimin e drejtë monoteist dhe ju kanë kthy shirkut. Dhe normalisht për këtyre brezave vin tash populli Themud. Mas Adit vjen populli Themud. Nëse populli Ad ka jetue, ju kujtohet, kam treguar me harta këtu në xhami, në verilindje të Saudis, kufi me Omanin edhe në Jemenin, nëse ju kujtohet, para shumë derseve kam sqaruar. Tani vjen populli Themud. Edhe për vetëbanimin e popullit Themud do të tregojmë pak më vonë. Edhe këta normalisht veç mo u largu tauhidi nga njerëzit, u përhap shirku, edhe është interesant se keqja është e lehtë. Edhe njerëzit kur të mësohen me të keqen, s'ju pengon asgjë. Rrallë del dikush që i pengon ajo mënyrë e jetesës me shirk, me kufër, me xahiliet. Rrallë. Shumicat dakordohen, pajtohen se epshi e don. Edhe shejtani vazhdimisht e arsyeton, edhe njerëzit mësohen. Andaj edhe u përhap shirku derisa arriti edhe në këtë vendin ku jetonte populli i Themudit, ata idhujtar, mosbesimtar, adhuronin statuja, idhuj, gur, adhuronin gjëra tjera në vend se të adhuronin Allahun Dhu Xhelal. Edhe përderisa shirku dominoi, normalisht Allahu Dhu Xhelal nga mëshira e tij dhe kujdesi që ka për njeriu, në momentin që përhapet idhujtaria dhe mosbesimi, e çon një pejgamber me thirat popull në besim për me shpëtu.
Se ata nëse vazhdojnë këtë rrugë, do më kanë me u shkatrua atë, gjithsesi, në dunjë s'është më rëndësi që ka humbin. Më rëndësi është ka kanë me humbë kur shkojnë te Allahu Dhul Xhelal. Andaj nga mëshira që ka Allahu Dhul Xhelal, çon çdo herë që dominon kufri dhe shirku, çon pejgamber I cili I thret ata në shpëtim. I thret ata në tauhid dhe e çoi Salihun alayhis salam pejgamber te populli Themud. Për çka I buron emri Themud? Ulemat kanë thonë se fjala Themud është fjalë puro arabe, pastër arabe, dhe është në gjuhën e pastër arabe dhe ka kuptimin e pakicës. Bile ulemat Ibn Farisi është njëri prej gjuhtarëve të njohur në botën e gjuhës arabe, në fjalorin e tij, kriteret e gjuhës e ka kështu. Thot el-themedu hua el-qalilu min ash-shay. Themed I thuhet çdo gjë që është pak. Ku ki një vend pak ujë I thuhet themed, ku ka pak bukë themed, ku ka pak bari themed. Kudo që ka pak I thuhet wa themedu hua el-ma'u el-qalil, edhe uji I pak I thuhet themed. Pra, të gjitha situatat vjen se Themud e ka kuptimin e pakicës ose vendit ku ka pak ujë. Edhe kjo tash përshtatet dhe përputhet me problemin që ka pas populli Themud me ujin dhe me devën. Nëse kujtohet te sharimi ajeteve kuranore, njëra prej sfidave që kishte populli Themud në ballafaqim me Salihun alayhis salam dhe devën që Allahu Dhul Xhelal e krijoi nga guri, ishte puna e ujit. Se I tha Salihu alayhis salam, masi debatuan, u përplasën, kundërshtuan, e Salihu alayhis salam solli argument pas argumenti, kur u kryen këto, atëherë erdhi momenti I mrekullisë. Dhe Allahu Dhul Xhelal nga shkambi e krijoi devën dhe tha kjo deve është mrekulli, mos e prekni, që në momentin që ju do merrni guximin me shkatru këtë deve, do vjen fundi juaj. Po tha përveç kësaj është edhe një kusht, një ditë këtë ujin që ka ky vend e konsumon devja, ditën tjetër e konsumon pjesa e mbetur e popullit. Ishte një lloj kushti I rënd sfidues për popullin Themud. Andaj edhe nga ky realitet se pas ka pas mungesë të ujit, edhe andaj është provokuar situata dhe për punën e ujit dhe mungesë ujit kemi folur në ajetet që përmendet ky fenomen, dhe kemi dhënë shënime të mjaftueshme aty, kush don me ndëgjuj I kthehet aty me mësimeve. Po emri Themud edhe mungesa e ujit ose uji I pakët në atë vend, pra përshtaten dhe përputhen, dhe këtu e kuptojmë urtësinë e përmendjes së çdo shkronje në Kur'an. S'po them çdo fjalë, por çdo shkronje. Andaj t'jeni të bindur në vllazni, megjithëse na jemi shqiptar, edhe fatkeqësisht na as gjuhën shqipe se di mirë, e mos flasim për gjuhën arabe, ama realisht njohja e gjuhës të ndihmon me kuptu mirë fjalimin. Se unë e vërej vetë, për shembull kur lexoj edhe ndëgjoj hoxhallar që folin, sidomos ata që njohin mirë fenë dhe gjuhën, ata janë shumë të thukt në fjalimet e veta. Për shembull ti që e din përmbajtjen e fjalimit tjetër, pse është I thukt, I shkurt, e kupton mesazhin. Mirë, po më një herë e nën kupton se tjetri, I dytë, I tretë, I katërti që se kupton mirë as fenë as gjuhën arabe, se kupton mesazhin që e jep ai hoxha në atë fjalimin e tij të thukt. Edhe në gjuhën shqipe është e njëjtë, domethënë, fatkeqësisht kur tenton ndonjëherë me fol me gjuhë shqipe të mirë, me elekuencë, me stilistik të caktuar, me shprehje të zgjedhura, e shef xhamatin domethënë I lundron truni edhe I afrohet gjumi. Ama kur është I pasionuar pas gjuhës shqipe, çdo fjalë e rre, çdo fjalë me kuptim të thellë e prek atë dhe momentin që I vjen gjumi ai zgjohet, sepse ajo kënaqësia që e përjeton në momentin që dëgjon një gjuhë të mirë nuk e lën rahat atë me pushu ose me flet. Mirë po, fatkeqësisht na nuk e njohim mirë gjuhën shqipe dhe andaj kena problem gjatë komunikimit edhe me vetë edhe me shoqërinë. E dyta, domethënë, edhe më pak I njohim gjuhën arabe dhe smujemi na me vërejt këtë fuqi stilistike, shprehimore që e ka Kur'ani. Edhe na kena përmend vazhdimisht gjatë elaborimit të ajeteve kuranore që kanë folur për ballafaqimin e Themudit me Salihun alayhis salam, e kemi përmend se çdo shkronjë në Kur'an ka mesazhin e vet, ka kuptimin e vet.
Edhe andaj është kënaqësi e jashtëzakonshme njëri me lexu Kur'anin arabisht edhe me kuptue me kuptime që ja kanë zbërthyr dietarët. Është dhunti shumë e madhe, është kënaqësi e jashtëzakonshme që i mungon shumicës besimtarëve. Inshallah Allahu Dhu Xhelal na bën gjithëve për atyre besimtarëve që kënaqen kur lexojnë Kur'anin duke kuptuar të gjitha mesazhet e thana dhe të nënkuptuara të ajeteve kuranore. E përmendëm se populli Themud erdhi pas popullit Ad. Argument për këtë konstatim janë edhe ajetet kuranore që flasin për popullin Themud dhe për pejgamberët në përgjithësi. Në të gjitha suret kur përmendet renditja kronologjike e pejgamberëve, Hudi a.s. përmendet para Salihut, apo Salihu a.s. përmendet pas Hudit. Dhe kjo jep mend në kuptuar se ashtu si janë përmend në Kur'an të renditur njëri pas tjetrit, ashtu edhe në mënyrë kronologjike historike kanë ardhur njëri pas tjetrit. Andaj shembull, rrëfimi i popullit Themud me Salihun a.s. përmendet pas rrëfimit të popullit Ad me Hudin a.s. në surën Araf, në surën Hud, në surën Shuara, në surën Qamar. Do thotë pastaj gjithashtu vjen në përmendje Themudi pas Adit në ajetet më të shkurta, siç është në surën Fussilat, në Dhariyat, në Najm, në Haqqa, në Fajr. Ne kemi elaboruar këto ajete edhe për Adin ku kemi fol, edhe për Themudin, edhe kush i ka informatat në kujtesën e vet gjalla ose të freskëta, mundet me vërejt këtë që na e themi. Andaj kjo renditje në përmendje nuk është argument faktik, por është argument i nënkuptuar se kjo renditje do thot në përmendje në Kur'an e jep mesazhin se janë të renditur ata edhe në etapat historike, në atë kronologji historike. Gjithashtu, për argumenteve që përdorin ulemat për me konstatu se populli Themud vjen pas popullit Ad, është edhe përkujtimi që Salihu a.s. ja bën popullit vet, duke thonë merrni mësim nga ajo që ka ndodhur popullit Ad. Është normalisht të mundesh me thonë merrni mësim për atij që ka më ardhur. Zakonisht thuhet merrni mësim për atij që ka qenë para neve. Për shembull në surën Araf ajeti 74 thotë Allahu Dhu Xhelal: "Wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin wa ba'wa'akum fil ard." Dhe kujtoni momentin kur Allahu ju bëri juve zëvendës pas ardhës të popullit Ad, pas ardhës që erdhët pas popullit Ad, wa ba'wa'akum fil ard, dhe ju dha një pozitë në tokë. Andaj kjo ajet është i qartë me treguar se ju keni ardhur mas popullit Ad. Dhe normalisht se populli Themud ka ardhur si zhvillim historik pas asaj që ka ndodhur domethënë në popullin Ad, dhe fjala termi që shpëton khulafa, zëvendës, domethënë tregon se më një herë mas tyre në ato etapat historike mas popullit Ad ka ardhur populli Themud, domethënë se e ka zëvendësuar. Andaj zëvendësimi ndodh kur ndodh më një herë mas teje vjen tjetri, thuaj e zëvendësoj atë. E zakonisht nuk përdoret termi zëvendësim nëse të vjen dikush mas 10 vjetëve, 20 vjetëve në vendin e tij. Ku ishte vendbanimi i popullit Themud? Ajetet kuranore përmendin El Hijr, vendbanimi Hijr. Ky vend edhe sot e kësaj dite në hartë e ka emrin Hijr edhe e ka emrin El Ula, për të cilën do flasim pak më vonë si emërtime. Pa Allahu Dhu Xhelal në Kur'an thot kështu: "Wa Thamud alladhina jabu sakhra bil wad." Dhe Themudi, populli Themud, të cilët e prejtën gurin lugin. Gjabu, fjala gjabu e ka kuptimin el qata', me prej. Shembull, kur ka ndodhur kjo në kohën e Salihut alayhis salam, para 1000 viteve, o kone pa kuptim të amasot në kur e shojmë se si punohet guri, si të mos mermeri, e kuptim se prejet. Tamam, do më dhonë, e prejnë me ato sharat e veta, e bojnë copat mdojat guri, do më dhonë, dhe ashtu e nxjerrin për minjerave dhe mihjeve të veta. Andaj Allahu gjithët, "Wa Thamud alladhina jabu sakhra bil wad",
dhe populli Thamud, i cili e preu gurin në luginën ku ata jetuan. E tash ulemat e tefsirit thënë Gjabu Sakhra bil Wad e pren gurin lugin, thënë ka qenë një vend domethënë i rrafsht, ku ka pas gurishte, e ato gurishte këta i kanë pre, e i kanë gëdhen pastaj, që vjen pastaj të tjera që gëdhen, dhe i kanë bon vend banimet të tyra. Andaj, ulemat kanë thonë si për këtyre gurëve, me mjeshtrin që kanë pas ata, kanë bo shtëpijat të tyra, vend banimit të tyra ku ata kanë jetu. Dhe kjo të regon, kjo ajet kuranor të regon se vendbanimi i popullit Thamud kanë qenë vende, domethënë gurishte, gurzore, me gur, me shkëmbi, ku ata kanë jetu dhe ka qenë lugin, domethënë ndjath gur, të majt gur, e poshtë lugina, edhe në ato lugina me shkëmbi ata i kanë pas vendbanimin e tyre dhe kanë pas mjeshtrin dhe fuqin që me i prej ato gur, edhe me i gëdhen pastaj edhe me bo vendbanimin e tyre. Thëtë Allahu dhu Gjelal, o lekat këdhebe ashabul hijri l-murselin, banorët e vendit el hijr i përgënjeshtruan pejgamberët, wa atejnahum ayatina fakanu anha mu'ridin, ne usollëm atyre argumentet tona, a ata i kundërshtonin, wa këtheni shpinë atyre, wa kanu janhitun min al-gjibali bujuten aminin, dhe ishin të atil që i gdhenin gurt shkëmbit, e i shëndronin në shtëpia ku jetonin të sigurt. Edhe këto komponente të ajetit kena shëru shumë bukur, edhe ku kemi folë për Hudin a.s. edhe për Salihun. Do thotë se shtëpia e gurit, gdhendja e gurit, prerja e gurit, jep një stabilitet. Edhe jo rasisht, pre asaj kohë deri më sot, hala, kalajat, fortifikata ndërtohen prej gurit. Sepse guri, me peshën e vetë që ka dhe forcën e vetë që ka, është, do thotë, materiali më i mirë për me ndërtu shtëpi që nuk prishet gjatë kohë, që i reziston tërmeteve, vërshimeve, zjarreve, sepse as ujë e prish gurin, as zjarri e prish gurin, e as tërmeti ka mundësi, tërmetet e thjeshta, por ka tërmetet mëja që, po as tërmetet e leta i dëmtojnë. Më andaj kalat, në për qytetet tona, objektet ma pa dëmtum janë kalat, sepse janë dërtume prej gurit. Andaj, këtu e përmenë Allahu dhu Gjelal, shumë qartë, se ata nga shkëmbit që i kishin, i gëdhenin ata dhe i bënin shtëpi. Gjithashtu është përmend Ashabul Hijr, banorët e Hijrit. Edhe andaj edhe një surë në Kur'an shkruajtur suratul Hijr, për me tregu domethënë se ata janë vende ku ka pas shkëmbi dhe gur dhe aty kanë banu ata dhe ato shkëmbi dhe guri kanë shënduar në shtëpiat e tyre. Mirë po këtu jep edhe një mesazh se ai gur megjithëse është i fortë, o kon i përpunueshëm. Më një anë dhe e dyta do thotë se ky popull që ka jetuar atje ka gjetë mënyra për me përpunu atë gur. Edhe kjo është e saktë, e vërtet, për shembull, të na këtu në Shkup pak përdoret guri. Sepse ka mjete tjera të ndërtimit, më të lehta. Ama vendet ku gurin e përdorin ndërtimtari, ata kanë shumë lehtë me punu. Për shembull, na me gjetë me kërkues sot një mjeshtër me na punu një obor, një shtëpi me gur, e kena fshirë me gjetë. Ama shkon Dibër për shembull, gjenë mjeshtër që punojnë me gur. Pse? Hala atje domodin ka me zanat i vetë ndërtimin me gur. Ose në vende tjera ku hala përdoret të ndërtohen shtëpia me gur. Çka do të më thonë kjo? Do të më thonë se njerëzit kur merren me një punë e zotësojnë atë, dhe ajo është e lehtë për to. Për rinin tonë sot asnjë punë s'është e lehtë. Pse? Se asnjë punë s'e punojnë. Dhe s'ka punë të lehtë për rinin tonë. E keni vërejt. Çka të themi na rinis tonë me valla rond. Megjithëse sot teknologjia ka arritur që domodin shumë se ti leton. Puno pllaka rond. Puno gips tabla rond. Puno do thot me mermer rond. Puno me patoza domodin
ron, punon zrugtari ron, punon me xhama ron, punon me rym ron, punon me ujë këtë ron. Nuk kam një halon, një të ri, me thonë, bënë një punë, e mas me thotë ron. Veç një punë, rinja jone ka shumë të lehtë. Luj në telefon, hiç mos i thuj se këtë i kiq atë. Kënaqen 1 saat, 2 saat, 5 saat. Hiç nuk din munal. Ama bën punë për herë ki replikën. Ai, së mblat pushoj, së mblat kënaqshna. Unë çdo ditë i kam pushimit, çdo ditë i kam kënaqësisë, i ri jam, denën pak. O vllazni, këtë na duhet me kuptu. Vlera jon individuale, subjektive, varet për 2 gjanave. Edhe duhet me majt men këtë punë dhe me përcjell fëmijëve tonë. Për dijes që kemi dhe punës që kemi. Ne, unë si Bekir Halimi, ti si Hasan Fisteki, ti si s'mundesh me pas vlerën e babas tanë, ose të familjes tane. Ti mundesh të kanë me mashtru, dhe në mbiri filonit, dhe ta qel derën. Ama kur ti ish me punu të aj më nuk të vetë ti biri kujti jetë, shef a din edhe a punon. Se dishe të punësh, a i të manë, ama ditën e parë, 1 ditë, 2, 3 të manë hatri babës tanë, hatri emnit tanë, hatri familjes tane. Ama ditën e 4, 5, si mësë punësh të test e shpia. Edhe kundër të vllazni. Nëse ti je biri kërkushit, s'ta njeh kërkush babën, s'ki emën të madhë, s'ki familje të madhe. Edhe kërkon dikush punë dhe ti le mbrosh me him punë. Ki dituri, ki vullnet me punon. Ai nuk ta vetë më ka e ki babën. Nuk ta vetë ka e ki familjen, hiç. Ai shef dijen tonë, shef punën tonë, thot super. E bën 1 muj punë, 2 muj, 5 muj, 1 vjet, opa, thot, ky kanë altan punëtor. Edhe e thirr. Deri sot e ki pas rrogën që kaq, pik këtij vitit, pik këtij mujt e ki rrogën më nart. Ai vazhdon me punue. Apo të thirr mas 4-5 muaj. E ki rrogën më nart. Edhe shkon të erit rrogën deri sa bëhet punëtori me rrogë më të natë në dyqanin e tij, në punëtorinë e tij. Do thonë, ky ishte pa emën, e ndërtoi emrin e vet me dijen dhe punën e tij. Ky ishte me emën të familjes vet, hinin punë, as di as punë, si boni dobi 1 ditë 2. Ama jo më shumë. Duhet me kupturin ja unë këtë fakt. Duhet me punu. Na e kemi thonë vazhdimisht, duhet me shkollu dhe duhet me punu. Edhe duhet me kënaqsh të punu. Unë nuk muj me kuptu hala ku është kënaqësia e rinjës tonë që rrinë deri në 12 natës, 2 natës të bëjë muhabet. Edhe mos e flet gjithë ditën, nuk muj me kuptu. Ku është ajo kënaqësi? Edhe normal është pengesa më e madhe në zhvillimin personal të tij. Ky sistem jete nuk ka mundësi me apo herë në askush. Edhe andaj që më shohim një këpuc, themi, si e kam bo? Po e kemi a gjikenanin, thot, po shumë letë është, se ai 40 vjetë e bënë qëtë unë. Unë a i si ta shofe, më njerë ato si ta është atë filmin e shpejt, më njerë i kthejet filmin mas, prej likurës, prej, në më dhonë, modelit, e likurës, do thot, e qepjes, e ngrejes, punës, e gumës, edhe prodhimit final. Këtë filmi del përpara, pse dim. Ti e shef, që ditë është si e ka lidh këtë matë, si e ka kep këtë matë. Kështu është edhe kompjuteristi, për shembull, IT që merret me kompjuter, me hardware dhe software. Ti të prishët kompjuteri, s'di çka të bësh. E thirat që merr vesh, vetë ta çelë tuk, u rregullu. Çka bone, po dhe unë ndihmi prek të susat, po të ndihmi prek, ama s'di çel susat më prek. Edhe u ndresh. Po çka pat s'të kallzoj, se për më edhe me të kallzuar se merr vesh ti. Kështu që hece. Ama do kur e dini punën është e lehtë. Andaj edhe këtu banorët e Hijrit, populli Themud, jetonte në mënyrë ku kishte gur shkëmbi, ata s'kishin alternativë, e kishin zotnu shumë mirë punimin e gurit. Edhe nuk e kishin vështirë me punu këtë punë. Andaj, Allahu Dhul Gjelal e përmend punën e tyre me një ajet kuranor shumë bukur, edhe jep 2 mesazhe. Ata gjatë gdhendjes edhe
prerjes së gurit kishin aftësi të jashtëzakonshme në këtë punë, ishin mjeshtri shumë të mëdhej. Dhe Allahu Dhu Xhelal kur flet për ta në surën Shuara ajeti 149 thot wa tanhituna min al-jibali buyutan farihin. Dhe i gdhençni shkëmbit në vendin ku jetoshit ju dhe i bëshit ato shtëpi të sigurta dhe i punoshit me një mjeshtri të madhe. Farihin. Se ky ajet farihin i ka dy lexime të sakta. Njëna është farihin me fetha pa met pas zgjatje. Tjetër lexim është farihin, është me fetha, po me alif, me zgjatje, me met. Farihin, farihin. Të dy leximet janë sakta në pjesën e kirajeteve. Mirë po dallimi fetha me med edhe fetha pa med jep dallimi edhe në kuptim që të shohim në vijim. Andaj i gdhenshin shkëmbit dhe i shndrojnë ato në shtëpitë e sigurta me një mjeshtri të rrallë. Do thot, ato jo vetëm që kanë punu gurin, po e kanë punu, si më thonë na, e kanë lulzu, e kanë pikturu, e kanë bo vizatim, jo veç me punu. E ka dallim edhe kjo shumë është më rëndësi vëllazni. Ka dallim mes një mjeshtit edhe një mjeshtit. Edhe sot fatkeqësisht e kam thonë edhe para disa derseve, na mungojnë mjeshtër që kur vinë me punu të ti diçka edhe e kryjnë punën, ti me thonë, valla be Allah dhe koft, kësi mjeshtër halas kom pa. Që edhe punën mirë, edhe pastër, edhe e lonë të regulum vendi ku ka punu ta. Zakonisht shumicën rasteve vi mjeshtri, punën edhe si e ban punën që ashtu e lekrit, edhe heci. Që se gjithë të shpijen, se gjithë të vendin, pastër të regulum. A edhe me punu, edhe super, punove, e more hakin tanë, e more, po, si e gjithë e vendin lene? Regulloje, s'ka. Dhe e bëjnë punën shkele shka. Edhe pasaj për shemë, unë jam analfabet për këtë punë, ignorant, se di, se marrë vesh. Ma se ke që përdor ignorancën teme. E bëjnë punën me hile. E mas nesër kër shkojnë në ato mjeshtit, e mas 2 ditëve, 3 ditëve, këti e shef hilen ku e ka bodin. Po ti pse ke që përdor ignorancën teme? Pse unë du të me nejtë për mi krije ty, tu të vete, tu të nejtë për mi krije shka i të bo, që mësë të mbështi mu hile. E ke marrë punën, jepja hakun, bëne mas mirë ti që mundët. Edhe, kur dashti me shku, kur ta shofën e se aj është në regull dhe ka zgjatë shumë, them halal dhe i ka ofparja që e morë, se me të vërtet, ja ka dhonë hakun. Andaj pas ka mjeshtër dhe mjeshtër, ka mjeshtër zori, edhe ka mjeshtër qefi. Ka mjeshtër që e bën punën shkele shka, veç se ta more një pag, edhe normalisht i ka bërë 4-5 porosi për një dit, t'i zonet gjitha, edhe normalisht këtë do mi zonë gjitha, të gjitha i len ka pak në kësan, edhe tjetër e thotë, jo, unë e bëj punën, hakikat, në gjatë ditës më i bërë një punë, së më i bërë 2 e 3, e marë punën, e kryj, masë të kryj, atër e marë punën e 2, e 3, e kështu me rafë. Ama japë hakun çdo punës. Edhe andaj kërkesa e edukatës islame, që prindi du të me ambjellë të fëmija, dhe na du të me ngjallë në mesin tonë, është o fëmijët e tonë, o mjeshtrit e tonë. Kur ta bësh punën, bëne punën me qef, me merak. S'është më rëndësi sa pare ki me marë. Më rëndësi është që emri usta ka me konë me plot gojë. Se edhe mas dekës tonë kanë me të përmend, filan usta ishte usta. Se ku ka shku me punu, as një mangësi punë e ti s'ka pasur. Edhe normalisht, filani punon namaz, se ka punën e mirë. Për zorë do shtë të thos punë, ama këti kanë mas mirë. A kësi ka plot sot fatkeqësisht. Shumica me thonë janë qëshë, Allah i na udhëzoi gjithëve, pak janë ata që e bëjnë punë japin hakun. Edhe andaj këtune, kjo porosisheve, kjo është detalj. Këtë Allahu Dhu Xhelal ferihin ose farihin, janë mjeshtër të shkallë, që e kanë mësu shumë mirë gdhenjën e gurit, prerjen e gurit, edhe kanë manipulu me gurin, që na sot për shembull themi, s'ka mujë mi bo një gurit. Gur, kur gjo. E pa aq bukur e punon gurin, sa që dhe thot të tregon mjeshtri të madhe. Andaj ulemat kanë thonë, përshkrimi i Themudit me këtë ajet, jep 2 porosi, që janë porosi, njëra është lavd për ta, njëra është qortim për ta,
E këto mesazhe inshallah taala vazhdojmë në dhesën e ardhshëm duke lutur Allahun të na jap ditë të dobishme dhe vepra të mira, na jap sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu si na ka bashkuar në këtë xhami. Allah i madhëshëm na bashkoft në gjendë të firdaus, shoqëritë njerëzve më të mirë, pejgamberëve Zotit, e në kokën e tyre me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala Muhammedin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.